Një avull shumë I nxehtë, trajtimi është shumë I mirë, nuk është se ndjen ndonjë lodhje, thjesht është një relaks në vete. Djersët na bezdisin pak kur na bien nëpër sy, por që është për të mirën tonë. Seanca e parë si për herë të parë nuk e di se ç'do të ndodhi dhe normalisht ka ato të vetat, por që tashi duke u bërë përdit këtë gjë, ndjehem goxha mirë. Që nga seanca e parë dhe deri sot që kam seancën e 5, kam humbur rreth 6 deri në 7 kg. E shumë të ka qenë deri në 40 minuta. Më thënë kur bëhet për herë të parë, pastaj për herë të dytë mund të rrim pak më pak, 20, 25, varet sa mund të ta durojmë. Nga që është ideja që ne duhet të topsohemi dhe kemi ardhur për të rënë, për të hequr dhjamin dhe kilet e tepërta nga trupi jonë, dhe mua më duken të gjitha të thjeshta. Dhe Vali, me shumë kuriozitet, shikte veten dhe ne shihnim djamin tënd të shkrirë në fund të insertit që derdhi si kur kishim hedhur kovat e tëra me ujë. Po, më thënë, kur e kam bërë për herë të parë, më thënë, ditën e parë që vajta, më vinte pak çudi se si mundesh ato aparatura për shumë mund të të bënin të shkrirë djami. Por në realitet, kur e preka realitetin me dorë, më thënë që e parë dhe, më thënë, dhe ndjej akoma këtë realitet, është mos e vërtet dhe I tëra I ujë që del atje, është djersa ime, është djami që tretet nga trupi im. Nuk është asgjë. Më thënë dhe nuk e di, ndjen goxha mirë. Në fakt momentin që në fakt është e vërtet, kam rënë goxha, më thënë për pak ditë, ndoshta ka të bëjë shumë se I kam dhënë një vullnet vetes ose një detyrë të madhe. Dhe është e vërtet, më është e vërtet që ato për ato 5-6 ditë unë I kam hequr nga 1 kg në ditë, është më se reale, nuk është asgjë gënjeshtër, por është gjithçka e vërtetë. Dhe shpresoj deri në Anila që është kështu disa herë kanë dëgjuar nga klientët këtë habit të madhe.